Dëgjoni të gjithë, është koha për të qethur. I pari unë, e zura radhën, e zura unë radhën. Shiko, nuk do ta bëj këtë nëse ti fillon. Pa me rak, shoku, mos kemi rak fare. I sigurt që s'do ta bësh atë. Jo, nuk kam për ta bërë atë, mos kemi rak fare. Në rregull atëherë. Shumë mirë. Oh, po. Oh, që nga mirë. Ashtu jepi, lëvizë. Më qeth mirë mirë. Më qeth më fort, jepi qeth. Më duket sikur e lam që ti s'do ta bëj atë. Jo, nuk desha, pak fare bëra. Nuk e bëj më, në rregull. Kështu që vazhdo, jepi para fund. Në rregull. Apo që jam motër, jepi më qëtë në pëthën mirë, më bëjla kur ishë në pëthën, bëjla kur ishë të pëthën time, oh, ashtu më rrotulanës në pëthën, ashtu jepi! E te prove tani nuk vëzhdojma. Po pëse më shoku, më thoi, jo, si ke allit? Nuk e bëjma këtë gjë, po më rënqef mishë. Ti nuk mund të nalosh, nuk mund të lësh punën për gjusën, nuk mund të më lësh gjusën të qithur. Qethur. Të qethur, mos bëj kështu si moralist shoku. Ah, në rregull, por të betohen për zotin që nuk do ta vëzhdojma. O, ropt, o, zot, qia ropt qa qepi. Ashtu, po, qia modrën. Qethën forte, po, me i kënë truri tani. Ashtu, jepi, më pëlla kuricja të bëthën time. Ashtu, po, jepi, më qime atë gjën aty. Rëtullojët e ka e bëtha ime la kuricja. Jepi, fute në bëtha ni. Fute në bëtha ni. Fute në bëtha ni. Tani, fute, po, të keqe nësaj. Barova. Qar? Barova. O, si e qi modrën. Ti si e mirë në atru të kokës, unë bë iki. Ti bëth qirë, kujtova se ishe shok me mua. Kujtova se më kishte shok.